Simi këngëtarja e njohur dhe mi kisha ngushtë e moderatorës Bura Zemani, më në fund e ka pranuar se kënga më sukte, është frymëzuar nga historia e bujshme dashuris mes mikës së saj dhe Donaldit. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Në një fragment që po qarkullon në rrjetet sociale, Simi shprehet se duke ditur të bëmat e Donaldit dhe ngjësi që i përcillte mikja saj, është frymëzuar për të publikuar këtë këngë. Kujtojmë se që në momentin e parë që kënga doli dhe u publikua, rrjeti shpërtheu duke shprehur qartazi se ishte një dedikim. Pasi edhe pamjet kishin fragmente që jetësonin historinë e dashurisë mes Burrës dhe Donaldit.